Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'u nefandırayım, salavat ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Daha sonra lazıtımdır varım. Otara. Niyazetine yetine töre şüpheş herinde ol ki atat betovan. Ve përdorin lëlloj betimesh për dëshmu vërtetësinë asaj që e thëjnë ose për të arsyetue për ndonjë gjë që ka ndodhur. Dhe pa dyshim që në këto betime njerëzit shumë gabojnë. Dhe këto gabime janë gabime trashanike, gabime të mëdha, gabime me pasoja të rrezikshme për besimin e atij që betohet. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson dhe thotë: "Men kana halifan falyahlif billah." Kushdo që betohet, let betohet në emër të Allahut. Dhe gjithashtu në ndalon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "La tahlefu bi abaikum." Mos u betoni me prindët e juaj. Dhe fatkesisht shumë njerëz sot kur betohen, betohen pasha babën, pasha nonën, pasha djalin, pasha krytit djalit, pasha besën. Këto janë betime fetarisht ndaluara. Sepse betimi për një gjë do thotë madhërimi asaj gjëje. Patyshim se baba dhe nona kanë pozita të mëdha dhe fëmia është i dashur, edhe besa është një veti dhe vetë shumë i lartë që duhet të stërisim të njerëzit. Mirë po, asesi nuk e kemi të drejtë, asesi nuk lejohet që na të betohemi në gjëra tjera, përveç se në Allahun subhanahu wa taala. Andaj men kana halifan falyahlif billah. Kush do të betohet, le të betohet në emër të Allahut subhanahu wa taala. Pasha Allahun. Pasha Allahun e madhrishëm. Pasha madhrinë e Allahut. Këto janë betime që lejohen. Të gjitha betimet tjera që përdorin njerëzit janë ndaluara dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: "Men halafa bi ghayrillah faqad kafara." Kush betohet diçka tjetër veç Allahut, ai njeri ka bë kufër, ka bë mosbesim. Andaj shpagimi i betimit me gjëra tjera përveç Allahut subhanahu teala është themi la ilaha illallah. "Men halafa bi lati bil uzza falyakul la ilaha illallah." Kush betohet në latin ose uzatin idhujt që kanë qenë të kaluarën dhe që njerëzit janë betuar në to, letë thot la ilaha illallah. Dhe thot letë aripërtrin besimin e ti. Dhe kjo është pagim për atë betim të gabuar të ti. Andaj është qështje e ndjishme, është qështje serioze, është qështje me peshë dhe rëndësit të madhe, të mos lejojmë që të gabojmë këtë drejtim dhe të betohemi me gjera tjera veç Allahut u gjelarë. Andaj të dashur vëllezër të nderuara motra, të mundohemi vazhdimisht në betimet tona të betohemi vetëm në Allahun, pasha Allahun, pasha Zotin e Madh, pasha madhinë e Allahut. Është një pyetje që zakonisht parashrohet në lidhje me këtë temë. A bën të betohemi në mushaf, në Kur'an? Ulemat kanë thonë bën të betohesh pasha mushafin, pasha Kur'anin, sepse Kur'ani, mushafi është fjala e Allahut. Andaj lejohet njeriu të betohet në Allahun dhe emrat dhe cilësitë e tij. Pasha Allahun Falas el Ghafur. Pasha Allahun el Rahman, gjithë më shërshëm. Pasha Allahun el Mutekellim, ai që flet. E Kurani është fjala e Allahut, andaj lejohet të betohesh pasha Kur'anin, pasha mushafin, kuptimin e Kur'anit, fjalës së Allahut subhanahu wa taala. Por asasi betohemi në gjëra të tjera. Andaj ju të ndëruar, vëllezër të ndëruar, motra, po edhe familjarët e juaj, prind e nana, motra e vëllezër, mësohuni që të mos betoni në askën tjetër veç në Allahun subhanahu wa taala. Dhe kështu e përforcojmë besimin ton monoteist dhe e mbrojmë besimin ton nga çdo formë e gabuar, e kufrit, e idhujtarisë e gjërave të tjera. E lutim Allahun të na udhëzon në rrugën e mbar. Në bëmë për atyre që betonë vetëm në Allahun subhanahu wa ta'ala dhe që vazhdimisht janë të vëmendshëm dhe të kujdesshëm e nuk betonë në asken tjetër përveç madhinës e ti subhanahu wa ta'ala, sepse vetëm ai meriton betimin e emrit ti, sepse vetëm ai është madhështor, është gjigant dhe meriton të betohim në emrin e ti. Zoti rujt, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.